mëngjes. Kush jeni nga Fistiuba? Mira nga Tirana. Mira, ha, si jeni? Mirë, ja shkëlqyer. Dhe një ditë të mbarë ju uroj. Rrofshë dashur, faleminderit shumë. Për teknologjin, unë jam dakord shumë me teknologjin dhe mendoj, se çdo gjë që ecën përpara duhet përqafuar. E qartë. Për gjithë teknologjinë dhe duhet ta përdorim në dobin ton. A kuptoj. Po. Pra. Pastaj po të kalojmë në veçanta që mos zgjatem shumë se ka edhe të tjerë që duan të flasin. Për telefonin për shembull, po të dish ta përdorësh, po e te prove si puna e kripës. Gjella me kripë, e kripa me karar. Qartë. Kështu që pra nuk është faji. Mendimin tim. I ndarjes njerëzve nuk është faji teknologjisë. Kto po thua? Po do? Nuk është faji teknologjisë. Jo, nuk është faji njerëzve që nuk dinë ta përdorin siç duhet dhe ku duhet. Është qartë. Duhet ta përdorin në dobi tyre. E kuptova. Si mund të them unë që se dua lavatriçën, mu po mu prish lavatriçja më ikën petlla. Jo, vetëm ideja që sa vjen e po vjen me një buton gjëra. Bam bam. Po, bravo. Po po dhe në punë, kemi punu manualisht, sa u fut teknologjia u çliruam. Jo, po po them. Kam punuar në bank. Çishnim neve. Gjithë gjëja është menaxhimi i lirisë. Pra, duke përsosur teknologjia, pra duke bërë me një buton çdo gjë me një buton, të del kohë tepërt. Si do të mbushësh të kohë? Ashtu. Mund të merresh me diçka tjetër. Do merresh me Facebook-un. Po. Kur s'ke gjë për të thënë. Ashtu është, është e vërtetë. Është e vërtetë. E dashur, falenderoj shumë për telefonatën. Edhe unë ju falenderoj. Kalofshi mirë. Gjithë mirë. Telefonata ime mëngjesi. Mëngjes Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Vasja nga Korçë. Vasja, ha mirë. Në lidhje me temën, teknologjia ka shumë gjëra të mira. Aha. Në ratë për lavatriçja, është një nuse pa gojë, kur ke edhe prizën atje, bën një punë tjetër, lang... Më ta qërë dhe një nuse që bën zhurmë. Si? Edhe një nuse që bën zhurmë. E, zhurmë bën, po vetë fletë, vetë i qohë. E qartë. Nuk se ndikohet, nuk e replika njëra me tjetërën. Bën punë e saj lavatriçja. Qoftë dhe janë gjëra që më merë shesën me koren, nuk merë shkun si shkun nje bampe, veshe, plur, manato. Kejmë shesën me koren t'i bërë, telefoni i shikon kuriozitete, gjëra, por, ka dhe anën e saj negative. Teknologjia ka arritë kulmin. Mund të them, për shumë, më përpara ishin kompjuterat, që vinin fëmijet, shikonin gjëra shumë negative. Sot ka telefonin në dorë, fëmija shikon TikTokun që është mizerabël, nuk dua të ti thekse me ratë që shikojnë, se po prishen plakat, brezi tretë, pra ndaj që ka atë anën e saj pozitive, po ka dhe anën negative në lidhje me brezin e ri që edukohet shumë keq. Megjithatë, nëse ti vendos filtra, e ke shumë të thjeshtë. Si? Nëse ti vendos filtra... Po mirë pra, po prindi ikë, nuk parin do të shikoj fëmija gjëra që nuk duhen parë. Sot 10 vjeçar ka një telefon. Kupton, edhe pavarësisht se prindi ai për destinacionin ku është, ku jet tani, po aman nuk ai të kontrolloj telefonin se ka dhe nga ata për shemb kompjuteri e shikon, po doj fëmia, prindi e shikon çfarë ka parë më përpara. Më kupton? Aman që po shkatrohet, nuk ka brez të ri si shlonim ne me cingla, me plotësha. Kupton? Iku ai brez, tani teknologjia ka arritur shumë atë që të shikosh ke një vërtet një kuriozitet, mund të zgjidhësh çdo anë pozitive të një vizimi. Pra, ti po thua në aspektin fizik ka të munduar. Po patjetër, sidomos për brezin e ri. Sot një fëmijë nuk fle ose nuk ka vetëm to telefonin. Un kam besën që është i ka lënë 9 vjeç ajo ta zbërthin telefonin sa dhe un nuk di ta përdoraj çmish sa çe përdor ajo. Qartë. Kupton? Kështu që legjet bën dëm në radhë parë për sytë, se ajo mund të rri, si ajo dhe fëmijët e tjerë, rrinë shumë orë, e jemi ashtu po, dhe ajo mund të rri dhe deri në 10 Nuk është halli, sytë janë halli më vogël, mendja. Po dhe mendja, po dhe sytë ndikojnë shumë keq, i ka thënë doktori për sytë, më kupton, nga që janë shumë dominus telefoni në fëmijët. Prandaj them që përveç anën pozitive që mund të ketë një kuriozitet, të hap horizonte të shumë gjërave, aman dhe mund të them nuk mund ta përcaktoj me sa përqind, po që është ana negative që po prishet rinia e sotshme. E dashur, prandaj këto
mesazhe, gjëra, pavarësisht se janë njohur edhe për internet, dalin blofe, vendin ekstreme. Patën më mirë internet se ashtu të panjohur fare. Martoi prindi. Po nuk një njeriu me një fjalë urt popullore që ta njohësh njeriu duhet të hash një thes me krip morato. Kështu që një personi do të dalë atje qiri, jam kshu e jam ashu, pavarësisht nga anët e tjera, është i martuar, mund të jetë me fëmijë dhe femrat në përgjithësi dalin viktima. E shumë gjëra të tjera që dua t'i përmend. Kështu që deri diku është mirë, po edhe nga ana tjetër ka shumë gjëra negative. Që të thua që ti bie përgjegjësia e prindërve, nuk arrin dot prindi ta kontrollojë fëmijën. Kështu që mirë, zemër, të falenderoj shumë për telefon. Ju uroj shëndet.